Spitali Rajonal i Vlorës do të ketë tashmë një inkubator të integruar për shërbimin e neonatologjisë të maternitetit, fal një donacioni të shoqatës Korabi që përfaqëson biznesmenët dhe profesionistët shqiptar dhe arbëresh të bashkuar. Pajisja elektronike me sinjalistik dhe me shumë parametra i është dorëzuar Spitalit Rajonal të Vlorës nëpërmjet një ceremonie të mbajtur gjatë kësaj të shtune, ku të pranishëm ishin autoritetet më të larta të shëndetësisë, zvendës ministri i shëndetësisë Entela Ramosaçaj, kryetari Bashkisë së Vlorës Ermal Dredha, konsulli i ri i Italisë në Vlorë Akile Provenzano, drejtuesi i urgjencës kombëtare Skënder Brataj, si dhe drejtues të lartë të shoqatës Korabi, me përfaqësues shqiptar dhe arbëresh të ardhur posaçërisht nga Italia. Përfaqësuesi e shërbimit të neonatologjisë ka falendëruar të gjithë të pranishmit në këtë ceremoni donacioni dhe në veçantë shoqatën Korabi për këtë inkubator të teknologjisë së fundit. Sipas saj, këto bashkëpunime janë shumë të rëndësishme, pasi i shërbejnë punës të përditshme të mjekëve dhe rritjes së cilësisë së shërbimit shëndetësor. Do doja që sot t'ju falenderoja të gjithë juve prezent këtu, përfaqësues të shoqatës Korabi që na mblodhën dhe u bën iniciator për të dhuruar për ne një inkubator që me sa ne pam është i teknologjisë së fundit, shumë i nevojshëm për punën tonë, përfaqësues të ministrisë, të bashkisë, të konsullatës dhe të gjithë personeli jon prezent këtu sot. T'ju falenderojmë që ju mendoni për ne, që mendoni që ne të shtojmë pajisjet e cilat i shërbejnë punës tonë rritjes së cilësisë së shërbimit, sidomos në këtë periudhë të verës e cila e bën dhe më intensive punën tonë dhe i shton problematikat për hir të sezonit veror që shton shumë popullatën në qytet. Kryetari i Bashkisë së Vlorës Ermal Dredha falenderoi shoqatën Korabi për këtë donacion serioz për Spitalin e Vlorës, ndërsa me këto pajisje të teknologjisë të lartë shkurtojnë distancat edhe sa i përket reagimit në kohë sipas kryebashkiakut. Dua të falenderoj më të veçantë shoqatën Korabi, e cila me iniciativën e vet ka dhënë këtë kontribut që duket pak sa i vogël te pjesa monetare, por bën shumë punë sa i përket përditshmërisë së mjekëve, sidomos pediatrë këtu në Spitalin e Vlorës. Patjetër, siç e shikoni, Spitali i Vlorës ka marrë një formë tjetër, pra duket që është vënë një dorë serioze për të prezantuar denjësisht edhe te pjesa e shërbimit ndaj gjithë qytetarëve, dhe patjetër çfarëdo lloj teknologjie që shtohet pra në të mirë të shërbimit përditshëm të këtij spitali, ku ka më mirë. Aq më tepër, siç e thata doktoresha pak më parë, edhe shkurtojnë distancat sa i përket edhe reagimit në kohë të gjithë personelit mjekësor këtu në shërbim të komunitetit. Pra pse duhet të shkojnë deri në Tiranë kur mund të jetë shumë mirë? Stafi këtu është shumë i kualifikuar, aq më tepër pastaj kur shtohet edhe teknologjia. Kështu që një falënderim i veçantë dhe shpresojmë të vazhdojë kjo lloj mbështetje, jo vetëm nga shoqata Korabi, por të gjithë ata që janë të lidhur sidomos me fushën e mjekësisë. Zvendës ministri i shëndetësisë Entela Ramosaçaj ka falendëruar shoqatën Korabi për këtë donacion të mirëpritur nga Spitali i Vlorës. Sipas numrit 2 të Ministrisë së Shëndetësisë, ky donacion vjen në vim të vizionit që qeveria shqiptare ka për rritjen e cilësisë të kujdesit ndaj pacientit. Ky donacion që i bëhet spitalit në fakt është në vijim të vizionit që në fakt qeveria ka, madje sot unë këtë falënderim e shpreh dhe në emër të ministres së shëndetësisë që do kishte dashur të ishte vetë prezent, por nuk mundi për shkak të agjendës, që vetë qeveria ka në lidhje me zhvillimin e këtij spitali rajonal, por dhe të dhënies së cilësisë, të rritjes së cilësisë së kujdesit ndaj pacientit në gjithë vendin. Shtimi i kësaj pajisje ndihmon shumë shërbimin e neonatologjisë, i cili është një shërbim i cili ka nevojë të jashtëzakonshme në këto momente për t'u forcuar, për t'u transformuar, për t'u ngritur në një shkallë më të lartë, siç e tha dhe doktoresha, për të ndihmuar edhe foshnjët të cilët mund të lindin prematur nën peshë, të cilat kanë edhe ato një risk për të mos ia dalë. Kjo pajisje patjetër që influencon në rritjen e shanseve për mbijetesë dhe sigurisht influencoi kjo në uljen e vdekshmërisë të foshnjat e lindura në pesha shumë të vogla, por dhe për të ndihmuar edhe më mirë bebet e tjera që kanë nevojë për këtë pajisje. Kështu që shumë faleminderit, unë shpresoj dhe në bashkëpunime të tjera me shoqatën, ashtu siç edhe me qeverinë italiane dhe shtetin italian, Shqipëria e katra ditë të bashkëpunoj. Presidenti i shoqatës Korabi Astrid Poti tha se shqiptarët kur bëhet fjalë për bamirësi bëjnë bashkë, pasi vetëm kështu mund të bëjmë gjëra të vogla me dashuri të madhe. Faktikisht ne shqiptarët e kemi treguar gjithmonë të kur bëhet fjalë për bamirësi, bëna bashkë nga jugu deri në veri, dhe kjo është fakt. Por sot
Shoqata Korabi ka dhe pjesëtar të Arbresh në shoqat, ku është Luigi Lafuza, është sot prezentu me ne. Është nuk mund të bëjmë gjëra të mëdha siç e thënë Nën Tereza, por mund të bëjmë gjëra të vogla me dashuri të madhe. Kështu që kjo është një shoqata tash bëhet gjithë bashk, nuk është herë parë. Faktikisht ne vjet kemi çuar një në Shkodër dhe një në Durrës, si vjet dje ishim në Kukës, sot jemi në Vlorë dhe do vazhdojmë prap vitet e ardhshme besoj me në qytete të tjera sigurisht, sepse kështu kemi vendosur shoqat. Kështu që takzoni dhe inshallah përdoret sa më mirë dhe për mirë. Për konsulin e ri të Italisë në Vlorë, Achille Provenzano, ky aktivitet ishte dalja e tij e parë publike. Essere qui oggi è un vero onore, un piacere. Konsulli Provenzano u shpreh shumë i lumtur që dalja e tij e parë publike si konsul i Italisë në Vlorë të bëhej nga Spitali Rajonal i Vlorës me këtë donacion të rëndësishëm. Konsulli theksoi lidhjen e ngushtë mes Shqipërisë dhe Italisë, ndërsa ata janë shumë i kënaqur që gjendej mes zëvendës ministres së shëndetësisë, kryetarit të Bashkisë së Vlorës dhe shoqatës Korabi, një iniciativë shumë e mirë, pasi lidhet me një kontribut që jepet për jetën, ndërsa bashkëpunimet të tilla do të vijojnë edhe në të ardhmen. Sono molto contento di poter essere qui oggi alla presenza della viceministra della sanità. Gjatë vizitës në Shqipëri, presidenti i shoqatës Korabi Astrid Poti, si dhe përfaqësues të tjerë të kësaj shoqate, u pritën në një takim në Tiranë edhe nga ambasadori i Italisë në vendin ton, Fabrizio Bucci. Autoritetet shqiptare dhe italiane kanë përgëzuar shoqatën për këtë nismë të lavdërueshme, me rëndësi të madhe nga pikpamja shoqërore dhe solidaritetit, si për vlerën e gjestit, ashtu edhe për zgjedhjen e pajisjeve jetëshpëtuese, që tashmë njëra prej tyre i është vendosur në dispozicion Spitalit Rajonal të Vlorës.